E trisht, Luan Rama humb njeriu në shtrenjtë. Ditën e sotme, politikani dhe gazetari Luan Rama ka humbur babain. Lajmin e ka bërë vetë Media Rama, i cili shkruan se zemra e Mersin Ramës pushoi së rahuri. Më duhet të shkruaj nën peshën e malit të dhimbjes së birit që humb babën se komandanti im. Mbylli syt përgjithmonë. Zemra e Mersin Ramës pushoi së rahuri për të pulsuar për aq sa të kem frymë në zemrën time. Ceremonitë e nderimit dhe të përcjelljes do të zhvillohen në shtëpinë e funeraleve në ish ambasadën Jugosllave në rrugën e Durrësit. Ceremonia varrimi do të kryhet në datë 18 korrik, ora 16 në varezat e Tufinës, shkruan Rama.